Procese gjyqësore zvaritën dhe kjo ndikon negativisht në jetën e qytetarëve. Ky është konkluzion i raportit vjetor të Komitetit Shqiptar të Helsinkit për respektimin e të drejtave të njeriut në vendin tonë për vitin 2011. Në një komunikim me media, drejtoresha ekzekutive e Komitetit Vjollca Meçaj tha se zvaritja e proceseve gjyqësore ishte problem për vitin 2011 dhe për këtë vit ka ndikuar dhe largimet nga puna për shkak të zgjedhjeve të pushtetit vendor të 8 majit. Lidhur me zvaritjen e proceseve gjyqësore, në shumë gjykata është gati një problematik që shtrihet në të gjitha gjykatat dhe në të gjitha nivelet dhe ajo që është për të ardhur keq që shtyrjet pa motiv të seancave gjyqësore ose për motive të papërligjura ndodh jo vetëm për çështje të rëndësishme, si çështja gëdeci ose çështja tjera të cilat kanë edhe një lloj komplikimi brenda vetes ose kanë shumë të pandehur ose shumë palë ndër gjyqësa, por është për të ardhur keq edhe për çështje fare të thjeshta kemi shtyrje seancash pafund. Kohët e fundit ne kemi monitoruar edhe largimet nga puna, është një çështje që kohët e fundit mbas zgjedhjeve lokale të gjithë së bashku jemi kthyer këtyre largimeve të pamotivuara ose të motivuara për motive politike dhe është për të ardhur keq dhe për largimet nga puna shkohet deri në 20 seanca gjyqësore, duhet shkoj mbi një vit gjykimi deri në shkallën e parë. Pikat e kalimit kufitar dhe respektimit të drejtave të qytetarëve ishte një tjetër fushë që Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka monitoruar. Gjatë monitorimit, Komiteti ka konstatuar shkeljen e të drejtave të komunitetit qam në kufi dhe për këtë zonja Meça i bëri thirrje shtetit shqiptar t'i japë zgjidhje kësaj problematike. Lidhur me refuzimin për hyrje në personave në pikat e kalimit kufitar në vëndet fqinje, sidomos me Greqin, ka pasur probleme sepse ka pasur këthime të personave që kanë ju rezulton në dokumentat e tyre personale vënd lindja ose qamëri, ose një fshat, ose një qytet që ndodhet brënda qamëris. Ne i bëjmë thirje shtetit shqiptar dhe ju kemi lënë detyre edhe pikave të kalimit kufitar që çështjen ta ngrenë në nivelet e institucioneve përkatëse, sepse është e pafalshme që shteti jonë nuk reagon për këtë gjë. Në këtë raport, Komiteti Shqiptar i Helsinkit thosë se shumë prej gjetjeve të konstatuara për vitin 2011 janë të përsëritura prej shumë vitesh, dhe megjithëse ato janë bërë publike, nuk ka patur një reagim me ritme të kënaqshme nga institucionet përgjegjëse.